Ndonëse ende nuk është lejuar dhe qartësuar pjesëmarrja e publikut në për aktivitetet kulturore për shkak të rrethanave me infeksionin COVID-19 në komunën e Ferizajt janë planifikuar të mbahen një mori festivale shumica prej tyre tradicionale që janë mbajtur edhe viteve të kaluara. Drejtoresha për kulturë, rinie, sport në qeverinë lokale të Ferizajt Xhemile Murati Shabani deklaroi se pandemia e ka goditur edhe këtë fushë gjatë muajve të fundit. Megjithatë, tani më në fokus janë përgatitjet për mbajtjen e këtyre festivaleve që për vite me radhë kanë sjellur vlera kulturore e artistike në Ferizaj. Ne kemi ngecur në aktivitete, por me gjithati kemi realizuar disa aktivitete me të rinjët e komunës e Ferizajt për të cilat kemi logaritur që mund të menagjohet më letë situata për mbrojtje nga pandemia COVID-19. Sa i përket festivaleve, është e vërtet që tani më veç na u ka grumbulluar një numër më i madh i festivaleve, për të cilat po logaritëm që plane që i kemi si Drejtori e Kulturës, Rinis dhe Sportin me lehtësimin e masave në momentin që të lehtësohen masat, të jemi në kushte normale, ne do të vazhdojmë të realizojmë të gjitha planifikimet që i kemi si drejtori, mirë po me gjitha do tjetë pak më vështirë ndoshta edhe për vetë stafin e Drejtorisë e Kulturës, Rinis dhe Sportit në Ferizaj, duke pasur parasysh se numri aktiviteteve do të jetë më i madhë në këtë periodhe, duke shpresuar gjithmonë që do të kemi lehtësim të masave dhe do të kemi mundësi në realizimin e aktiviteteve. Ku ne do të vazhdojmë traditën, siç dihet festivali i filmit ka qenë planifikuar të mbahet në muajin prill, mirë po megjithatë për shkak të kushteve të pandemisë, po kemi menduar që ta zhvendosim një datë tjetër që ende nuk e kemi caktuar si datë, duke pasur parasysh që duhet të përshtatemi me rekomandimet që na jepën për mbrojtjen nga pandemia COVID-19. Mirë po fer filmi do të organizohet brand activity, po shpresojmë për një datë të pacaktuar për momentin që do të njoftoheni me kohë, po ashtu kemi të planifikuar edhe festivalin e karikaturës, e cili është i planifikuar me datën 4 korrekt, po edhe lidhje me këtë festival, po ashtu do të veprojmë karshi rekomandimeve që i kemi për mbrojtje nga COVID-19. Kemi edhe festivale tjera që na presin këtë vit, është festivali i muraleve, një festival i mirëpritur nga të gjithë qytetarët dhe shumë i lakmuar besoj edhe nga komuna tjera, duke pasur parasysh që është një festival që grumbullon edhe artistë ndërkombëtar, jo vetëm artistë ndërvendor, dhe që i jep ngjyra qytetit të Ferizajt. Festival tjetër gjatë këtij viti është edhe festivali i teatrove, që këtë vit do të jetë vit jubile dhe kemi menduar që të jetë një festë e madhe në qytetin e Ferizajt për këtë periudhë të festivalit të teatrove. Mirpo, siç e thashë në fillim, gjithmonë duke shpresuar që rekomandimet masat do të lehtësohen sa i përket pandemisë COVID-19. Festivalet që janë mbajtur në Ferizaj disa herë janë mbështetur financiarisht nga Ministria e Kulturës, por barrën kryesore financiare ka pasur gati gjithmonë komuna e Ferizaj. Edhe si vjet do të ndodhë kështu. Ndërkaq drejtoresha Murati Shabani zotohet se po bëhen përpjekje që të mos ketë vonesa të mjeteve për organizatorët e festivaleve. Ne jemi munduar t'ju bëjmë zgjidhje organizatorëve të festivaleve, kemi pasur një bashkëpunim të mirë thellë, i kemi përkrahur në mënyra të ndryshme, qoftë përmes operatorëve, qoftë përmes subvencioneve të Drejtorisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ka ndodhur raste dikun që kemi pasur vonesa në pagesa, këtë rast e kemi edhe festivalin e karikaturës që kemi pasur një vonesë në pagesë, por që ka ndodhur shkaku i disa veprime ndoshta edhe nga vetë përmbaruesit apo mungesa e mjeteve. Po shpresojmë që do të bëjmë zgjidhje ashtu siç kemi bërë zgjidhje zakonisht dhe që si kemi pasur bashkëpunim të mirëfillt me të gjithë organizatorët e festivaleve. Ka qenë një vit më i më thonë që ka pas shumë gecje në Drejtorinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportin, mjafton të bësh krasje me vitin para prak, që kjo periudhë dhe po thuaj se gjatë gjithë vitit, çdo e dyta e treta ditë ka qenë me aktivitete kulturore, aktivitete sportive dhe aktivitete rinore, është e vërtet që ka 4 muaj që ne po thuaj se i kemi stopuar shumicën e aktiviteteve ose i kemi shtyrë për një datë të pacaktuar. Por në fund të fundit, unë po llogaritë që kjo është në të mirë të shëndetit të komunitetit të artistëve, komunitetit të sportesve dhe gjithë qytetarëve të komunës së Ferizajt. Por me gjithatë vlen të falenderohen edhe të gjitha artistët dhe sportesët të cilët përmes demonstrimeve të tyre sportive, përmes mesazheve, kanë dhënë një mesazh të mirë tek qytetarët, sepse ata kanë një talent dhe mund ta shfrytëzojnë talentin e tyre dhe këtë kohë pandemie të realizojnë aktivitete të ndryshme. Përmes festivaleve të ndryshme, të cilat shpesh janë edhe me karakter ndërkombëtar, po synohet që të promovohet Feriza edhe në aspektin turistik, sepse shpesh mysafirët e huaj vizitojnë edhe vende me rëndësi historike e kulturore dhe në këtë mënyrë transmetohen kultura e komunikime ndërnacionale që si piktakime kanë festivalet.